بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فالندريم الله هون ذبيم صلوات بيغامير صلى الله عليه وسلم. تداشر ميش بلزر ذا موترا مسلمان مير سيارضت نميسيون نراضس تبيوتيا نبرمت فيسبوكوت بيوتيا بار اكتي ميسيون يشت e kam dy prindrët elhamdulillah. Mirë po që 20 vite kur rahat si janë ba. Gjithmonë në kundrështim njëri me tjetrin. Baba i ka 44 vjet. E pa këta 44 i ka, 20 vjet si janë ba rahat, dhe më thamë beqen martu këta, këse kanë ba rahat kur. Kur nuk është ardhë më falë një gjuma me mu, për pas e majnë menë, që një 2-3 herë o ka në gjami për Bajram, gjatë tërë kësaj periude. La ilaha illallah. Nana unë punon si gardianë në polici, ka qef me u falë, e krejt, bëndu a shpesh, e sene mirë për përshka këto një formës, për thëtë se smunet me ju përmbajt namazit, pas e që është në punë. E meselja është se që e kundrështën edhe babën ka një herë, edhe fol me za shumë të naltë. Qka me ju bo, hoqë, prinder i kam, a më sën për qesë në dhe kur që u sheqë. Për shtu të ripyti, hoqë e feni, nëse kishe pas mënësi më përgjigje në formë të qarë, të kësha falenderu. Allah të rujtë, edhe në ty të falenderaj. Allahu të drejtoh të prinder të dëtë, se të dëtë kanë lëshime. Baba katastrofë që nuk e falë namazin, e ka bë 44 vjetë, krejt 2-3 herët si pëthuti, manë men që ka në gjamjetë për Bajram. Ndërsa edhe nana pak me mirë, jo fort me mirë, pak me mirë. Në ka arsye nana, pëse është në uniformë se falë namazin. Jo, letë me silti. Gardian ka pletë cilë të falë namazin. Polis ka plët të cilë të fali namazin. Në tënëna institucionet e shtetit falë Allahu Azza wa Jall plët e plët djemë tri vajza treja të cilë të fali namazin. Në tënëna hëndë ki. Ja sad, ja kur pas nuk ka ma shumë. Prej presidencat jenalt. Dhe këtëri, dhe ku dushtuj. Të gjitha shtresat në të gjitha institucionet. Me pika kufitare, me doganjere, me qenë uniform njerëzit, këtë uniform, dhejtë mantilat e barë, policia, dhejtë zjarfikësat, ata kanë uniforme. Dhe kështu më radhë, dhejtë në zanë, se në shkollë fillore, dhejtë arsimtarte, dhejtë... Kërë e gjithë konë. Po kur njeri ju pritën, më nëtë me gjithë një farë, jesë për mëjë, jesë për mblenë shefe, jesë shefice, jesë nuk mëjë se nuk ka paqë këtu. Jesë mëjë më falë se nuk ka paqë të, jam pantolla, jesë kam shamije, lebra të pralla. Thuj për pritaj, shkort për pritaj, më falë, thuj, ty, be qef kam për pritaj. Ta një këtë qef kam për bjëm për renë, se me pas, kur, me pas qef me hangër, buk hanë. Se që është lip dhe veç të kona. Mas të kujsh të ashtë të servovane, e mërë dhe tjetër e hanë. Le atë mesele. Po i manë është i dëptë. Nona jote një shami më nështë në qantë. Po është një shami. Të shë të ka si gjanat gardianve. Një shami në qantë. Edhe, e lip një interval kohor, drejka pe 21 të zami, dhe këtëri, sa është, dhe në 4 gjysa, sa është, dhe në 4-40. 4 orë, i mërë gati 5 orë i ka, ko me falë që një. Apo 4 orë, sa do gjysë, sa bje me falë dreke. Ka logikë për 4 orë gjysë në anajote, veç 2 minuta, me falë farësit, 2 minuta. Shamin kry, Allahu Akbar, në tokë që të, në pas me shtru, dhe që ka mirë, s'pat me shtru, në tokë falë që të. Lejatë me selit. Pa për të. Tani, kërë s'falë namazë, nana, dreqi, ma kalaj, dhe për tënë, edhe e mush i frynë, i frynë dreqi, edhe vjen që prazët e baba. Edhe baba hazder, edhe këtani e mushtë,
Edhe atë, atë mu veç, veç mja shti që brite, se o kalla të. Edhe hjekti madhë shumëti. Pra ta keqësh, nana jote, cilësia e dytë, se është i mirë nanës tane, pse, pse ngritë zanën dhe i babes? Të bëllë mirë po thumë. I bërë tëtë babes e ngritë zanën. Pse nana me ngritë zanën dhe i babes? Për që me ngritë zanën? E ngritë një herë. Habitët. Ose e prëvën, thëtë, hajbe ti bërë tas ti bunë, ashtë tam tukë të të kë. Se unë jam gardiane, unë jam, dikush e mënë ti bërë tas. Në një menë, nëse tukë të të ullet, anë i nashtë. Po ke i bërë tëtë, qëka që ti ndritë? Kur që veç, në të nësjenohet gjendja dhe ma shumë. Dhe atë mu nuk ka, nuk ka knatësi familjare, nuk ka ambient qëtë familjare. Pra ta përdi që jenë halë, shumë jenë halë, e po dhime shpasha zote, po fali nanës. Nanës fali. Sepse nëse nana nuk i bërtet babes, baba ka me kanë me i putë. Nëse nana nuk ja këthen fjallin babes, baba ka me kanë me i putë. E po namazë është punë hidajet e Zotit, por ma se ki nanën ma ngatë për namazë, pra ta fule ma gjatë se tha nanën ma ngatë për namazë, ma se që e dënë fejnë, dë namazën, fokusoj ju, fal ju ma shumë nanës për namazë, e ta shpëgjën në Ramazani, që shilë muslimon në Ramazan namazën pa falë, e babën në morën e ditë në gjamiën, që ofë të bilet në Ramazanin, të ravije, nështë dhe në Allahu, ja hjeshan, ati kofshin falë, bëndoa për ta, inshallah Allahu vëzën. Shkëm të pyetja radhës, hoqë dëruar, jam një muslimani fali 5 kohët namaz. Kam një problem me infekcione. Dhe më kanë thanë me marrë alkoholin, rakin, me nëze dhe me ullë e me, me u parit me te. A është një gjunah se kam dëgjuar se kum bat alkoholi është një gjunah e onë në qofë se bëj këtë duhet me ba në qatë dhomë ku falem e du të di këtë para se të bëj të lutëm një përgjigje. Allah të rujtë, të të fërcoftë, të të shëroftë. Të në qitë ne në një mesele, që titlë sajna është a lejohet të mjekuarit, se përdo mjekuti, a lejohet të mjekuarit me haramë. Klapa, me senet të ndyta. A lejohet të mjekuarit me sendet të ndyta. Gjë sendet të ndyta. Për shambull, vjami derët, alkoholi, ajo është ngurt, kjo është lëngët, senet në dyta. A lejohet mjekimi me senet në dyta. Edhe themi shumë shkurt. Nëse është mrena në trup, ka dallim krejt. Nëse është jashtë trupit, që ti ke këtë rast, kjo është ma lehtë. Ka shumë për ulemat e cilë të kanë leju nëse është jashtë trupit. Por, pikëspari, më mundu me gjithë ilat tjetër. Nëse nuk ka ilaç tjetër, apo ka, po ti parën nuk kemi ble. Ta shë imagina ti kushton një ilaç, 1.000, 2.000. A ti s'ki rogë heq? Ti mëndë që jetën për vete, apo të manë baba, të manë vlava, të manë burë, të manë studente i, unë t'i ki keq. Këtë rast, qësh me ble atë ilaç? Ajo është, ose ilaç jo, po është në Amerika, në Gjermonia, ti s'unë shka me ble. Pra, nëse nuk ka ilaç, apo ka për është shumë shtrejt, e të s'mun e blen, apo s'mun e rrinë atje me blen, dhe, e ana tjetër, gjasat janë të më dha, se edhe kjo ndëtësirë, vjami derët, alkoholi, sen e tjera, ta nimojnë, ta mjekojnë, që atë smujë, ta mejnë, lejohet insha Allahu Teala, lejohet insha Allahu Teala. Por, do të me ditë një sen se, në vendin ku të prek alkoholi, dje që e vend është i dytë. Andaj të dhëtë me pasru atë vend. Për shamën dhe se qëtë alkoholi në dorë, të kanë dytë, nuk bërë më falë për la. E temer, parit është në dhëmë tane, e pastaj, që të tesha trupi të hjeka, për tesha që të ka prek alkoholi, la në dorët, e pasën edhe trupin, edhe falësh. Për pas, nëse thëtë mjeku, se nuk bën me pas 10 milan që ashtu për një kohë. Nuk bën. Atër nësat një kohë, atër mundohu në kohën kur s'fal namaz. Për shambull, ma sabahut, dhe i ndrejk që me dhanë efektin e vetë. Ma sejacis, dhe i në sabat që me dhanë efektin e vetë. Për ndryshe e pastran, edhe falesh, e s'ka gjatë keqe. Insha Allah, tajla, nëse me atë kushtë që i ceka me heret.
Hoqë ndëruar, jam një motër muslimane, jam martuar, kam fëmi dhe jam e punësuar dhe jetoj një bashkësi familjare me vjehri, konet e tjerë dhe kam një hallë që rrogën që e marë nuk o jap në shtëpi sepse në të gjithë dhe ditë nga 80 km dhe fëmit me duhet të marë me vete dhe shpenzimet për fëmin e mi i mbaj unë. Vesh një darkë e një gjumë e bëjmë në shtëpi me burë e kalemir, por nga rroga mundohëm të kursej dhe ato para i ruaj për një të ardhme. E kam gjëna që nuk i dha para, nuk dha para në shpe, edhe po e lës burrën me marrë një banes se nuk po mundem më me ulltu, se po më dhimen edhe fëmija, po më duhet në mëngjes, çdo ditë me ulltu me ta, e kam gjëna me nda burrën nga familja, sepse falem pas kohë namaz, e mos po gaboj dhe që kam kishe sugjeru ti, i lutëm pres përgjigje. Allah të rujtë e motër, elhamdulillah, që Allah të ka bohe motër të mirë, grotë të mirë, nanë të mirë. Mëndosh me dhe në hakin Allah të zohë gjelë e që është namazi, nderi, morali, obligimi tjera. Mëndosh me dhe në hakin burrit, respektu, mës me dash burrit, mës me hidhru, mës me prish burrit me familje. Mundohesh me dhënë hakin fëmijëve, sepse kujdesesh për ta, kalon kohën me ta. Tana këto janë shenja të një gruaje të mirë, shumë të mirë. Allahu të forcoft. Jo motër, nuk e ke gjëna me nda burrën, me marrë një banesë dikon tjetër burrën me afër. Nëse ti nuk ke mundësi me afër, me ardhë me punë me afër. Nëse ke mundësi ti me ardhë me punë me afër, do të kështë qenë shumë mirë, po nëse nuk e asë një mundësi, atëherë fundja, me marë burri, një banes, dikun atje ku pëthuti, dhe me nejtë. Burri nuk e ka gjëna me lanë familjen për hatër të gruzë dhe thmive, nëse ka kush kujdeset për babe për nanë, nëse ka kush kujdeset për babe për nanë. Për ndryshë, nëse djallë hasreti, nëse ka marë burri në djallë hasreti, Allah ta bëfë qarën një muftë, atëherë, ku dhe me që borën ti? Ku dhe me la ta pleqë? Nëse e në pleqë. E nëse prindrit, thë një bërët, e kime shku atje, kime nej, të na vjen qëtonë e në djelë, në vikend, po. Po nëse prind vjetë hatri, nëse prind ka nevoj për mikqyrë dikush, dhe s'ka kush i këqyrë, pa shanë zotën, të të nahin gjëna borët me lanë prindrit. Të ki drej, të mirik i apet, të s'hin gjëna, po borët hinë gjëna me prind. E kur hinë borët gjëna me prind, atëherë, keqë kje punë. Pra ta dhe të mikqyrë senet në të nantë, e pas të e me vendosë. Pra, për sëris, nëse ka djemë tjirë, virët, pra ka keku netë, por i ka vlasni, dhe ka kështë qyrë babën e nanën, nuk ka, fetarisht, nuk ka problem për me dalë të dikun, për me dalë burë, se kështë ashtu dhe të përdapi vlasnive, por me kështë që natyrisht, jo më numëru se da për familje, për prindëve, djallë, nuk da për prindëve, por e ka marrë i banit, shka këpune, shka shkollë, shka gruje, tjere, tjere, e pas taj, a i shka në kërë pas kohët e prindëve të kështu më ra. Zotë va bëfqaren. Desha me dit, a lejohet që të përnoj në një fabrik të mishit ku përpunohet edhe mishit derët, dhe se a lejohet falja namazet në një vend të atil Allahot të shpërblefte. Sa i përket vend, kje sigurisht është në Evropë dikon, sepse në Kosovë nuk ka fabrika derët, elhamdulillah, për Zotë, inshallah, s'ka kur dhe në kja me të zëtë i madhë. Inshallah, Allahu nuk i le njëzit me bua se fabrika në Kosovë. Dhe falë Zotët edhe dera ka shumë pak në Kosovë, për mos me thonë hiqë. Se është një shtalë shumë e rejtë në nënqmuar, mësliman të rejnë shumë ato. Shë që vla, parimisht muslimani ka të ndaluar me pënuna për vende ku ka haram, si alkoholim, zhderët e tjerë. Por, nëse muslimani nuk gjenë vend punës tjetër, nëse muslimani, nëse lëshën këtë vend punës që ka, dhe nuk gjenë vend tjetër, lehtë të përfështirë, dhe fëmija kanë nevoj, gruja, banesa, hargjimet, dhe damet janë shumë të më dha, dhere sa më në që për shpise, për banese, damet janë jashtë zakonisht më dha, atëherë të lejohet ty me punua në vendin, në këtë vend, dhe vendet të gjajshme që ka haram, por
me disa kushte në një, me nëmru vetë vetën tane se je, si kur se imponuar e detyruar s'pa ki qare, në ndë, më mundu e me gjithë, në nështë të mundu me gjithë pun tjetër qofte dhe me pages ma të vogël, dhe me momentin që të apet mundësia me gjithë pun tjetër qofte dhe me pagu ma të vogël, dhe të me nëru me njëherë, në në tre, mës me prek me dorën tane me shërbi alkohol e me shderet aty, por më marrë me sen e tjera. E se përket namazit, namazin më nëshme falë aty në një vendikon të paqt, është të nëse gjatë dhe një paketa, një tesha që ka dhe qurë, edhe falë namazin nuk ka behane fare. Allahu ta le tëftja, Rabbil Alamin. Ndjesh me këto, është të qitra pytje, jam një djallë, 23 vjeqarë, jetoj në Austri, në të zezën përnoj në një restorant, atë shitit mishi i thijur dhe alkoholi, shef është austriak, nga familja në Kosovë presin prej meje, e kam të vështirë të gjejnë do një pun tjetër, e kam haram të përnoj atë, apo jo i lutem në përgjigje. Aje që a blenë për atë, se të kam e heret blenët për ty, njëta përgjigje, Allah të rujtë, të letoft, ja, Rabbi. E kam një pyetje tjetër, thot një ndëgjues. Kam dëshirë të mbulohna, por prindit nuk më lejojnë, tash më duhet të pres deri të masa të martohna, po nuk e di, nuk po du me prit, sepse nuk i dihet kur vjen ajo ditë. Zi që kam e bo? Qa më bo më mlu? Bismillah, Ramazanim, hop më mlu. Tash po vjen Ramazani, kejt në kanë mejt një mujtë dhe në Ramazan. Nëse nuk tipët mundësia para Ramazanit, e në Ramazan, ditën e partë Ramazanit. Qëtë e shamin kry, shkon të ravi, falit të ravit, edhe thuj babës e nanës, unë e shamin e qita me emër, dë zotë, që ka bo Allahu emër, unë nuk e hjeki mo, që në bëna për hajë, ose afrote baba ka për qafe, nanën për qafe, baba pak bërtete, pak lorolar të bëzhurëm, tja një sekanë që të ka pak, pak kanë për gzimit, pak kanë për bësh aktore, kështë për tut në babë, se ku të adion, për me shti pak babën në gjëna, Ramazan drejsh të të lidhën, ma kallaj kalan, mu më lu më lavë, e le martesën të, se bëllëmire këtë cekë, nuk e dihet kur vjen martesa, në zëtë din. Komën si vjen e gjeli para martesa. Allah o trujtë. Kam një pytje e martuar, që 6 vite kam 2 fëmi, por pytja im është, kam koror me burën, por vetëm me legjë. E me hoqë, endë s'kam balet, mësili, kë krya mësili. O kryta shme, kë bëgjë është martes, harrot mësili mu. Me legjë e kë kry martesë, mjaft është. Jam një motër muslimane cila hjek edhe vuj shumë. U martova pa darsëm, pa teshat të nësërisë, pasi familja burët ishën të varfor. U mundova shumë punova pa hile, por vjehërria nuk me dënin. Unë nga tu e vjehërria ma hekshin buken nga sofra. Zdo dit ishte me zezë se tjetra, e qka nuk përjetova, por më mbante në kam për krahe burrit edhe djallit që linda pas një viti, por nuk ishte mundësi të bënd të ingrati ma shumë. Na prezun nga shpia, por s'ke shumë ku të shkanim. Kur vjehëra më rahu, mua me humbi durimi, jo që s'mu të adho me mshu, po dërova për hatër të zotit dhe mora fëmin dhe borë tash 2 vite jemi jashtë Kosove. E kam gjuna që më alkoj gjdo dit se t'ja fali, nuk ja fali kur, pasi isha në ullë të zotit nuk ndihem keq. I lutna zotit gjdo dit t'ja mërë hakon për mu se on nuk isha që ka bëj t'lutë me thuaj se të vepraj. Elhamdulillah, muhtër që Allah Azze u Gjell tashmët pas ka liruën, nuk o kanë atë presjanë, në atë lashën, nuk o kanë atë zullëm të përjetu, jemi burtan me thmitu, në përëndim dykon atje, letrat i ke, gjendën e kitë mirë, mëse nga rka krytë, këtë e këtë. Mëse nga rka krytë, këtë e këtë, e Allah në gjendë në qëhtë. Mëse nga rka krytë, këtë e këtë. Të një ndëshme lutë për ditë, të kime majtë freskët në kry. Ko gjatë ke majtë freskët, dhe ketë lëndanë. Pastaj me marrë vesh burë që pëllutesh për nanë tina, keqë është kjo punë. Për ta mu më mungu, asë nuk e përmenë burët, me thonë anë ajo të e keqë e kështu më radhë, për të një të këtë vetë nuk lutesh. Je lutë bëllë, dhe për zotë me të që ka dënë.
bën Allah me të çka dën. Pas e burët e ka nanë e babë, që kam i bëjnë nga ti. Gjdo burë ka qefë pas nanë e babën më të mirët. Që kam i bëjnë, që ashtu janë ata. Andaj për hatët burët dhe dhe sene me përbi. Ti bëllë ki përbi sa e kanë bashkë me ta. Ta shbile përbi më si përmenë mo, më sfalë për ta, më si nëma ta. Për ndryshën, parim njeri u nëse dikush të bëzëllëm, ti këtë me lutë këndër tina, parim. Po onës për duhet ti me lutë për ta, mo, se jenë nanë e burët është, ku dhe më shku më ngatë. Kemi nderin që jetojmë në këtë kohë, ku kemi një hojtë si juve nëse, na jena të nderun që kena juve, Zotë i rujtë. Pas sa kilometrave nga vend banimi llogaritet besimtari udhëtar për ta shkurtuar namazin. Namazin udhëtari ka të drejtë me shkurtue nëse niset në një distancë. 80 kilometra, 75, edhe 75, nuk prishpun i shalla. Nëse niset distancë rrëth 80 kilometrave, ka të delit me shkurtu namazin. E namazin me shkurtu fillon kur del prej shpijave të fshatit apo të qytetit. Jo sa është në fshat apo në qytet. Por kur del jashtë dhe ja këthe në shpinën fshatit vetë apo të qytetit, atëherë numërojt se o njës për rrugë, për ultim, edhe nëse në Zandrejka i Qindia, ka të delit me shkurtu dhe ka të drejt me i bashku. Gjatë rrugës i shkurtan i bashkan, sa të rrantje i shkurtan i bashkan, edhe katë vjen i shkurtan i bashkan, dire sa të afrojt të shtëpia të veta. Hyri në qytetin e vetë, fshatin e vetë, nuk ka drejtë më me shkurtu, as me bashku, dhe sa më nejtë atje, nëse rrantje më pak se 15 dit. Nëse rrën prim 15 dit, në atë vend ku shkan, vetëm gjatë rrugës, atëherë ka të drejtë me shkurtu, me bashku, por nëse rrantje më 15 dit, nuk ka të drejtë. Wallahu ta'ala a'lam, Zotë dhe mëse mire, ta marrëm dhe në pytje, që 7 vjetë që më ka vdekë vajza, 13 vjeqare, të shku në shkollë, më kanë shkel, vitin e parë, disi e kalove, vitin e 2 trahë depresjan, që shatër përdori tableta dhe psikiatri më ka thonë, se me gjdo vetë që kalen bëhet ma mirë. Në fakt, me të vërtet për ndihë më mirë, por bringa im është Ramazanës se po agjeroj, sun po qëndroj në kam, sun po më agjeru me qëndru në kam, tension një ullë të tjere tjere, për mërgjumi, dëpsia, imani, kudion. Ka vdek djali, apo qika, vajza, vitin e partë dhe se kalove mirë. A e vitin e matë shtirë të kalove mas mirë. Në vite tjera që në kanë matë lehta për ty, te ke përjetu marrënd, edhe këra në depresjan. Marrë është. Marrë për Zotit. A është ty të ka marrë Allah, ha? E nëse tonëve në emërë Allah, dikën për familjes, a tonë emërë në depresjan, ha? Edhe krejt mi lehtë i kejtë botë në depresjan të njënë. Ka logiki pun? Ka logika? Pastaj, a është e gjeli i caktuar? A ka mundësi e gjeli më shtyna tona në kitana? Jo, pasha Zotë, dy emë që kam. Ndash me kërën, ndash pa kërën, ndash e shkeli, ndash se shkeli dikush, thmija e të doft me dek qatë tën, qatë vend, qatë moment, qatë sekundë, se ka so, se rësko, dhe s'ka pas qare pa dek, ishtë dek. E shka që se bepet, tjetër në sjele jenë. Andaj, lek të barna, e përkushtojë Zotit, për vjerë Ramazani, e gjërë Ramazanin, se nëse të janisë me shtyje me vite, që përdo që 7 vjetë, të ja dejdes dhe me jetu me barna, më po përdal, me lujtë halki me ty tani, me lujtë. Të që Zotit, të që Allahot Azzawajal, Allahot zatit me të në gjenet, ja Rabbil Alemin, a Ramazanin me agjeru, barra më mësmer, bënë dhikër, istikfar, dua, të kalen me emrin Allahot. Pa barna të kalen me emrin Allahot. Pa barna të kalen me emrin Allahot.
Allahu ju rujtë e i dashtë i ndëroftë. Zotë e dinë më së mirë. Vesselamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.